Juger Karaj, studenti 23 vjeqar, ose ndryshe arkeologu i artëshëm, ku prej 4 vitër studion në Institutin e Arkeologisë në Akademinë e Shkencave, ka zjedur pikër i shparku në Antigones për të praktikuar profesionin e ti. Gjatërëfimit e ti a i nga tregonë përse ka zjedur këtë dekë ka i të veçantë. Arkeologiat ofronë disa mundësim shumë qoftë për, për të njohër me pasurit e Shqipërisë në përgjësi, me trashëgimin arkeologjike, por edhe të të jep mundësi për të mësuar diçka ndryshe në krahasim me me lëndë të tjera që mund të ofrojnë diçka tjetër, por arkeologjia ka ka këtë mirë që të të futë në një botë si të thua tjetër. Se pikërgjës gjë dhe antigonen për të parë këto grëmja, apo dhe për të punuar? po, sigurisht Antigoni është një ndër më të rëndësishme në në të gjithë në të gjithë Shqipërinë për sa i përket periudhës, por edhe arkitekturës, urbanistikës që ajo ofron, por edhe historisë që që ka pasur Antigoneja, qoftë me ngritjen si një qytet i kushtuar për dashurinë dhe shkatrimin që erdhi më vonë. Karajna të regon se ka marrë pjesë edhe në ekspeditat të tjera dhe këto gërmime i api një kënajsi të veçan, kur arin të zbulojë objekte të rëndësishme të antikitetit. Kënajsi është në momentin kur jemi në një gërmim të të imët, si të thuash, dhe, dhe mund të ketë gjetje qofë në moneda, qofë në, në qeramik, dhe aty sigurisht merë një, një kënajsi në dryshe. Qëfar jeni duke gjetur pikërish këtu në Antigone duke punuar? Po, për momentin, po, po punojmë në një sektor ku ku me ndohë që është ka një shëmë gjithë të qatis dhe jemi në zbulim të, të qeramikës, të tjegullave, të tullave. Gërmimet në parkun arkeologjik të Andigonesë do të dhjojnë për edhe 4 vresht, ku arkeolog shqiptar dhe italian së bashku me student të arkeologisë do të punojnë për zbulimet të reja.